Ju pret dëni, i cili shkon në shkyll, tu hangër myll. Sot jemi te Doni Rec, cili mirret me katalizatorë dhe me DPF, 500 metra pej aeroportit Prishtinës, rruga që ju qonë për në Pej, Prizren edhe në Tiran. Servisi i parë i autorizuar për katalizator dhe për particle filter në Kosovë. Këtu vetura juaj është ma e sigur se çdo kund. Këtu është kamera, nuk është për luks, kjo është për katalizatorin e juaj, shikohet a është i mbyllur apo nuk është i mbyllur. Pastaj vazhdohet puna me kontrollimin e veturës, heqjen e pjesëve dhe zavendësimi i tyre. Klient të nderuar, katalizatori dhe DPF i vjetër përmban shumë kemikale të rrezikshme. Andaj për të mbrojtur shëndetin e juaj, ju lutemi të qëndroni në zyre dhe përcjellni veturën juaj përmes videokamerave. Ju faleminderit për mirëkuptim. Çdo të mirë, ju presim.